Nuk ka gjë më qesharake se deklaratat e sotme të zotit Gazmend Bardhi që ngarkon dhe shkarkon institucionet e PD-s, përfshirë dhe kryesin pasi përfundon një takim imagjinar. Çdo demokrat ndihet sot i turpëruar për këtë keqpërdorje të radhës që Sali Berisha po i bën deputetëve të PD-s për interesat e tij personal. Hallet e Sali Berishës nuk janë hallet e demokratëve. Dhe të gjithë ata që shërbejnë qëllimeve të tij e kanë të shkruar fatin e tyre në 3 dekadat e pluralizmit shqiptar. I urojmë Zotit Bardhi suksese për krijimin e parë të partisë digjitale në vend. Është një hap inovativ që duhet përshëndetur. PD nga ana e saj do të vijojë normalisht procesin e reformimit dhe të zgjedhjeve të kryetarit në datën 29 korrik. Vetëm kështu mund të shërbejmë qëllimit të demokratëve në përballjen me regjimin e Edi Ramës. Faleminderit.